Gazër i saj i bukur, i ëmbël dhe i magjishëm, dilin tingujt melodios e unikal, tingujt të bukur e original, duke krijuar tek publiku një ndjenjë të bukur e madhështore. Nexhmi e Pagarusha, jo vetëm që prezantonte me kompetencë këngën e bukur popullore shqiptare, por atë ajo e bënte me shumë përgjegjësi e dinjitet të madh, duke ngritur atë në piedestal. Sukseset e Nexhës filluan të radhiten njëri pas tjetrit. Çdo këngë e realizuar ishte një shtytës për këngën tjetër, dhe kështu, çdo interpretimi i saj sillte në skenë një mrekulli të vërtet. Në momentet më të lumtura, apo edhe më të vështira të jetës së saj, paraqitja në skenë ishte sa madhështore, aq edhe e fuqishme, sa epike, aq edhe lirike. Ajo këngës popullore ja dha një dimension të ri, sepse veçoritë dhe karakteristikat e interpretimit të saj dallonin pothuajse nga të gjithë këngëtarët. E kur të qimë dorë për dore,
Nexhmi e Pagarusha ishte një prezantuese e denje këngës shqiptare, jo vetëm në Kosovë, por edhe në shumë shtetet e botës, si në Gjermani, Francë, Shqipëri, Austri, Zvicër, Belgjikë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izrael, Itali, Turqi, Bulgari, në ish bashkimin sovjetik, në ish Jugoslavi e tjerë. Zëri Bagarush, zëri bukur, bëj Bagarush, unë bështjel me kodrat e tona, e ka takuar shpirtin e Deras, shpirtin e Serembje, shpirtin e Santorit. Unë gjaltin këto, tradita jonë unë gjalt. E mendoj se jatë breshtë do të kenë përshtipjet mira, e jatë tasës kanë bën fjallë me mua, e jatë breshtë e italian, më thanë sa t'ju falënderoj për këtë punë se shkeni bënë. Eu, simbolikisht, do të tërgojnë për shëndetjen Kosovarve, midis ti, Bagarusha, me një të putje. Që unë kam shëtit njëftë, por këto momente me të vërte si kom përjetua si herë, edhe do t'jenë të fresta gjithmonë të unë. Edhe pse kënga këndohej në gjuhën shqipe, zëri i saj e ëmbël, i veçantë dhe karakteristikë, lente të përshtypjen e një artistje të madhe, nga sa jo dinte të shpaloste imazhet e muzikës së bukur shqiptare. Edhe në rase kur ma nuk do të paracitim para publikut, nuk kisha me pas gale se me të vërtet këm pas në sukses tjerë zakon që jenë dhe fasim shumë, edhe që sa mutë me marrë me menë se une dhe të kalej. A që mirë atje, nërë gjitha ta ekzekutus edhe këngëtar më të njëtë të botës. Ka qenë interesant vetë paraqitja jo në salë, në veshje me kostume populore, që dhe mos paraqitja në gjmish me një veshje shumë interesante, cilën e ka zjo në shie, në ndritën e reflektorve, në një salë në dërtet, të e përbukur për rast e tyla, e tanë kjo ka edhe një tamësit plot edhe muzikore dhe sjenike, mirë po, ka qenë interesant se publiku në këngën e parë gati fare nuk ka reagu. Mendimi është se ka qenë te për ti pros i te impresionum në tansi, kështu që i ka qenë paralizum nga ti. Mirë po, në basë krymis se pikës parë, atër është për të ja aplauzi. Mirës kishtë me qenë si kur të kishim pas një kamerë, edhe ti në gjëzëshim edhe publikun, edhe neve në scenë, atër ma mirë dhe të kishin pa të gjithë se qëfar suksesi kemi pasë. Por si lullja në pranë verë, që për hapën të në shmëhenë, por si lullja në pranë verë, që për hapën të në shmëhenë, se mërë në nëzbashni, Oh,